ajo që dallon personalitetin e një lideri në Islam është se në asnjë moment ai nuk e imponon vetën e tij si pagabueshëm. E Allahu na ruaj që ta imponoj vetën e tij si të shenjtë ose si hyjni ose si forma që kemi dëgjuar nga qytetërimet tjera. Përkundrazi, tek muslimanët pozita nënkupton përgjegjësinë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka kultivuar këtë ndjenjë tek besimtarët. Besimtari i mirë, lider i mirë, pushtetar i mirë është ai i cili është në shërbimin e të tjerëve. Madje nga disa prej thënieve të pejgamberit alayhisalatu wassalam është përfituar kjo për shembull një thënie saqil qaumi akhiruhum shurba, ai i cili ju jep të tjerëve ujë për të pirë, ai pi i fundit që kanë thënë se në një farë forme kjo i përshtatet edhe sundimtarit, ai punon për tjerët, pra është shërbëtor i tyre. Vetë pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë ai që me gjithë pozitën e lartë, me gjithë namin, famën që Allahu te bareke ve teala i ka dhënë, prapë pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë në shkallën më të lartë të modestisë.